Ca mea ce i-am școdra, școdră stan ja kan lakmi. Këngëtarët më të preferuar, Bujar Qamili, Altin Sulku, Maria Aleksi dhe Klajdo Dervishi janë të ftuar për të festuar bashkë me ju dy netët më magjike të vitit, 24 dhjetor, ora 21:30 në lokalin Krisoj Lavi Leoforo Parni në Atin dhe 25 dhjetor, ora 20 në lokalin Armonia në Thiva nga organizatorin Nadir Uraj Event. Bashkë me ta janë të zgjedhur dhe muzikantët më të dëgjuar për të gjithë ju, për të krijuar një atmosferë sa më festive të krishtlindjeve, dhe këta janë Landi Kora, Armando Xhemale dhe DJ Aurel Sulenjaku. Hajmi dhe flako maritim, trënda file më lume ves, në këtë nato pagin, putin të në pove pres, prejnin tim nuk e pikëdhim, do të shkrihem dashuni, e atë presë me padurin, sai mi tri luira son de luira luira chato lo mi fuima me po muira pak ma fome me pak ma fo luira son de luira luira chato lo mi fuima me po muira pak ma fome me pak ma fo la jure gozuar per shum vieti tineri me kange dhe me vale të shtupi të veshur me busjeshje të luajmë si fëmi viti që vjen lehtë në asjem shëndet e lumëturi po ma shkoje serbes serbes aty jashto ka kuto floko dredhura syzes ma more këtë zemrën. Rezervoni për prezencën tuaj në numurin telefonike 694-06-21-08-19 që të festojmë së bashku duke uruar gëzuar krishtlindjet.